Ndjej për detyrë që në fillim të jap një sqarim përpara jush. Është bë lista e kandidatëve Partisë Demokratike për Shkodrën dhe në atë listë kryetari i Partisë Demokratike Ramiz Çopa është rendit i tetti. Jam rendit i tetti pa mpyt. Me gjithë pretendimet e mia që të jem drejtuesi i listës, është pa e arsyeshme që unë mos të jem drejtuesi i listës, por të jem i tetti në listë. Unë kam refuzuar që të plotësoj dokumentacionin jo për shkak se është fyë Ramiz Çopa. Unë kam menua që renditja e kryetarit Partisë Demokratike Dega Shkodër në vendin e 8 është fyrje për kryetarin e degës Partisë Demokratike Shkodër, degës më të mirë në Republikë. Ajo degë që për 2 vjetë ka dhanë rezultatet më të mira, më të shkëlqyra në zgjedhje, në protesta dhe në të gjitha aksionet politike që janë ndërmarrë.